Jemi në pjesën e fundit të emisionit dhe do të vijojmë edhe në këtë pjesë të qëndrojmë tek ndryshimet e ligjeve fiskale që do të ndodhin pra në vitin e ardhshëm, ku do preken të gjithë të vetë punësuarit, do të preken bizneset e turizmit, të gjithë ata individ që gjenerojnë të ardhura nga platformat online dhe rrjetet sociale, por preken dhe disa kategori biznesi. Do ta shohim në këtë pjesë të fundit paketën fiskale dhe nga kënd vështrimi i ekspertëve të ekonomisë. Kjo paket fiskale që vetë qeveria e quan modesta, a sjell më shumë barazita timore në treg, apo sjell vetëm më shumë të ardhura në buxhetin e shtetit? Në këtë pjesë të fundit do të kam në një lidhje Skype zonjën Elisabeta Katia, ekspertë ekonomie. Përshëndetje Elisabeta. Përshëndetje. Në fakt, unë në pjesën e parë të emisionit kisha zëvendës ministren e financave, e cila në fakt pranoi në një farë mënyre që kjo ndryshimet fiskale për vitin që vjen janë modeste, pra nuk është se ka ndryshime thelbësore. Por një pyetje që më vjen për ju është, a këto ndryshime, sa do të vogla qofshin, në gjykimin tuaj, a janë në përputhje me realitetin ekonomik që po kalojmë? Shikoj, përvështrimin e ekspertit të them, është një paket e cila është më shumë regulatore se sa fokusuar në tarifa, në të ardhura dhe në kostos, si thua, të biznesit. Personat fizik ka vite që në një farë mënyre kanë qënë të lëna në një tolerancë të trajtimit fiskal, për arsye se në gjithë vëndet europiane, për shumë, fitimet e personit fizik janë të ardhura personale të trajtuara në aspektin fiskal. Ndërkohë në Shqipëri nuk tatoheshin, dhe nuk tatojnë akoma deri hyrje në fuqi të këtij ligji. Kështu që nëse marrim një shembull konkret, nëse një person fizik faturon 1 milion euro dhe ka një fitim 500.000 euro, ky 500.000 euro merret, përfitohet nga individi dhe nuk tatohet. Do të thotë që nuk paguan dividend për fitimin personi fizik. Dhe kjo mënyrë, në një farë rrugë, shkon drejt të prishjes së konkurencës. Do të thënë, regjistrimi i sa më shumë personave fizik të vetë në formën e të vetë punësuarit në sektorin privat, është edhe një dëmtim konkurrence në një farë mënyre, sepse duke patur kosto më të ulta fiskale, pa tjetër që biznesi është i aftë ofroj dhe një çmim më të mirë në treg. Pra, po thoni që ligji që do të hyjë në fuqi vitin që vjen, që është edhe ndryshimi më kryesor, ai i tatimit mbi të ardhurat, do të ofrojë më shumë barazi? Është drejt barazis. Është drejt barazis e para. E dyta, të vetë punësuarit në Shqipëri janë numër shumë i madh në strukturën e ndërmarrjeve tregtare. 35.000 do të jenë ata që do preken si profesionistë lirë, tha zëvendës ministria, nga ky ligj vitin që vjen. Dhe në çdo vend që ka ndodhur ky fenomen është trajtuar si rrezik, si thuash, në aspektin e zhvillimit të sektorit privat. Nuk është personi fizik apo i vetë punësuari ekonomia e një vendi, është zhvillimi i një sektori privat të qëndrueshëm dhe të konsoliduar. Dhe kur flasim për të vetë punësuarit dhe kur flasim për tregtarët, ne kemi pasur një paftësi të themi, ndoshta në mangësi të sistemit, ndoshta në mangësi edhe të kërkimeve, por nuk është monitoruar dhe unë e kam parë edhe në praktik të gjë, nuk kemi ndryshim kur biznesi zhvillohet nga person fizik, nuk e kemi atë transformimin në shoqëri me përgjegjësi të kufizuar. Pra, deri më sot, ky avantazh i personave fizik, ky avantazh i subjekteve të regjistruar në cilësinë e personit fizik, i vetë punësuar apo me punëmarrës, nuk është se ka sjell një vlerë të shtuar, të themi, në zhvillimin e sektorit privat, por në një farë mënyre është përfituar në abuzime të përfitimeve të këti avantajë fiskal që ka zotruar deri më sot. Zonja Katia, varuat. Në opinionin tim, është drejt një koncepti regulatori edhe të tregut,
jo thjesht të aspektit fiskal, por edhe të tregut. Duke kuar abuzimet që ndodhin në treg. Meqense jemi tek ligji i tatimit mbi të ardhurat dhe po flasim për këtë temë, ne vazhdojmë të rëndojmë dhe të taksojmë të ardhurat nga puna, ndërkohë që a ka ardhur koha të hapim një debat, një diskutim për të zhvendosur këtë barë kaq të lartë fiskale tek kapitali? Shiko, kemi një koncept të taksimit progresiv. Nuk është se kjo ka ndryshuar. Është të ardhurat nga puna vazhdojnë 13 dhe 23%. Madje 23% që është kaluar në një fash pagë më të lartë. Pra, jemi duke, po të bëjmë llogarit, e kuptojmë që nuk kemi kosto të shtuar dhe mbi të gjitha nuk kemi kosto të shtuar të pagës mesatare në vend. Kemi kosto të shtuar pagat e nivelit të lartë. Pra, po të bëjmë llogarit e kuptojmë këtë gjë, sepse kur flasim për taksim progresiv, do të thotë që avantazhohet niveli i pagës së mesme e deri në atë minimale. Këtu jemi në një fash më të zgjeruar madje të tatimit mbi të ardhurat personale në nivelin 13%. Dhe një pyetje të fundit, zonja Katiaj, çfarë mund të kishte bërë ndryshe qeveria në këtë paketë fiskale? Apo ajo çka ka ndodhur është që është bërë më kompleks procesi. Është, ligji ka nga një tatim pagues që ne jemi mësuar me një sistem të thjesht taksimi dhe deklarimi, kemi kaluar në një sistem më kompleks, që do të thot me alternativa. Sot kemi personat fizik në cilësin e individit vetë punësuar, në cilësin me vetë punësuar, dhe kemi një trajtim më kompleks fiskal dhe kemi disa mundësi të ndryshme të përzgjedhjes se ku do të listohen këto tatim pagues për nivelin e taksimit. Ku kjo pa tjetër që në një farë mënyre nuk mirë pritet me një herë, po kërkon një fazë trajnimi, kërkon një fazë progresive deri në... Jo, dakor, përsa i përket këti ligji, po e kisha në tërësi, pra qeveria mund të kishte bërë diçka më ndryshe përsa i përket klimës dhe përmirësimit të ambientit ekonomik, apo... E vetëmja gjë është kjo që është kompleksuar pak në mënyrën e aplikimit, por në aspektin e tregut e kërkon edhe vetë tregu sepse është një çështje regulatore kjo që po ndodh. E kuptova. Por thjell pesh, biznesi i vogël nuk do të ketë, do të thonë deri në vitin 2029 është zero tatimi fitimit. Do prisim edhe kush do të jenë lista e profesioneve të lira që pritet mirë ato qeveria. Unë të falenderoj që ndave me mua këto informacione, meqense jemi edhe në limita. Faleminderit. Nderuar miq, kemi mbritur në fund edhe për ditën e sotme, bashkë do shihemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, kalofshi sa më mirë.